Ta kemi, por i marë pyetjen e Kikis, me cilën mbylli pjesën e dytë emisionit, jemi tani në pjesën e tretë, për flasim për partitë e reja. Qasja ekonomike, po i pyet se unë nuk kemi parë cila është qasja e prisa nga shtyllat kryesore e sistemin politiko-ekonomik, që ju e kritikoni, ato aktualin. Unë po zgjedh këtë, pastaj sigurisht panelistët janë të lirë zgjedhin çfarë duan. Unë do doja të di cila është qasja juaj për shembull për oligarkinë ekonomiko-financiare, si do të ndërprisni lidhjet e krimit me politikën, të cilat ju thoni se janë të forta. Atëherë, e para... E isha me Dodon, falë, se ju drejtova. Po. Më njerë më pas të isha bani. Shiko, unë pikërisht për këtë folëm. Ne duam të krijojmë një model tjetër edhe të qeverisjes. Ne flasim për një shtet të vogël. Jo domosdoshmërisht për një shtet të dobët, për një shtet të vogël, sepse ne besojmë që individi është ai që krijon pasuri dhe ecë përpara dhe ekonomia ecë përpara, dhe shteti duhet të jetë aty për të mos t'i penguar, nëse si ndihmon të paktën mos t'i penguar. Mendojmë që deri më sot shteti ka qenë realisht pengesa e shumë shqiptarëve që kanë dashur të ecin para ndershmërisht. Ne kemi propozuar, janë disa propozime që kemi bërë në fushën e ekonomisë, po për shembull një ndër to ka qenë vendosja e euros në Shqipëri. Kjo do krijonte edhe një stabilitet, sidomos për investimet e huaja që vinë në Shqipëri, apo edhe për kompanitë që eksportojnë dhe bashkëpunojnë me kompanitë të huaja. E shikojmë si një gjë thelbësore. Gjysma e popullsisë e përdor euron. Kështu implementimi i euros do ishte një nga pikat e parë për sa i përket. Greqia janë tronditur kur kanë ndryshuar monedhën direkt me dramin, janë tronditur. Nëse s'ka një pozvaret nga ne, varet nga Bashkimi Evropian, duhet parë shlejë. Nuk është e pavërtet ajo që u thonë, vetëm duhet të them këtë gjë. Rasti i Shqipërisë është pak më specifik. Ne e kemi implementuar euron, ne përdorim euron, ti nuk ka nevojë ta thyesh euron, mund të paguash në çdo lokal, në çdo dyqan. Kudo që ti të shkosh, mund të paguash me euro. Një pjesë e shqiptarëve kanë llogari bankare në euro. Nuk është çështja e tronditjes si rasti i Greqisë, është çështja ndoshta e shpëtimit nga tronditja gjithë sipërmarrjen shqiptare. Ka qenë tronditse fakti i rënjës euros dhe ngritjes lekut për shumë kompani që eksportojnë. 20% e fitimit tyre është humbur brenda ditës, pikërisht për shkak të luhatjeve. Okej, se ky nuk është një element, do doja të ishim pak për shkak të minutazhit, më konkret për pyetjen. Oligarkia ekonomiko-financiare, cila do jetë marrëdhënia juaj me ta dhe si do i shkëputni lidhjet e krimit me politikën? Këto janë dy elementë që ju i kontestoni nga qeverisja aktuale. Ne kemi thënë që ne do ndërpresim çdo PPP që është në hetim nga SPAK-u e para. Do ndërpresim dhe ka një gjë. Korrupsioni dhe monopoli kanë qenë dy gjëra që e kanë lënë vendin tonë këtu ku është. Absolutisht, ne kur themi jemi për liri tregu, jemi tërësisht për lirin e... Cilë janë oligarkët shqiptarë? Po, Meri Merrath, Kastrati, Samir Mane, ky i Thuman Kashar, Bashkim Ulaj, Merrath. Çfarë do bëni me ta? Çfarë do bëjmë ne me ta? Ku ka PPP, ku njerëz që janë në hetim nga SPAK-u, apo në hetim nga SPAK-u, ne do t'i ndërpresim. Unë këtë po them. Pa vendime gjykate, pra mjafton që je në hetim edhe je i fajshëm. Po jo në hetim dhe je i famshëm tani. Ajo ka nevojë normalisht. Zotria ka një kontratë, mund dalë komplet në gjykatë, mund dalë komplet i pafajshëm, komplet e pastër, ju thoni ne do ta ndërpresim. Si do, cila është Këto ka nevojë edhe për auditim, kanë nevojë edhe për auditim ndërkombëtar. Unë kam parë për shembull në disa tendera kur edhe gozhdat faturohen me qindra euro. Në rastë mund gjesh pafund si këto, dakord jam, unë po flas për parimin. Unë po flas, a keni ju një qasje ndaj oligarkisë? Çfarë do ndodh me ta? Në qoftë se ju besoni se ka të tillë, pra se oligarkia është një problem në këtë vend. Po, absolutisht që është një problem, edhe është e lidhur e gjitha me qeverinë. Është qeveria që mban në këngë oligarkinë sot. Është ajo që i furnizon, është ajo që i mban gjallë me projekte, me tendera e me radhë. Ne po themi, do bëjmë një qeveri të pakorruptuar dhe lidhjet me to do ndërprihen. Okej, Shabani? Tani, do